Disco klube nate, thot Kastrioti. Që në njerë tjetër kur të shkoj për shumë ndoha për vizit të di ku të shkoj. Po si thot do të gjitha i se shikon e gruaj o, tani, që... Për mo, e pyeti a ka s'ka, nuk e pyeti a ka vajtur panu në... Jo, po a i ka vajtur për punë, s'ka vajtur për disko e për... Jo, jo, jo. Duke parë që kam dalë që në mëngjes me mëngë dhe shkurdra dhe ako ma s'ka vajtë me dhomë që të ndrojmë, po është shumë fëton, tani në mbrëmje. Po është vërtet, sepse kemi qenë që në mëngjes lidhje direkte tek emisioni Sot në Botror, pastaj tek emisioni Albana Sanit në studio Botrori dhe tani në mbrëmje jemi me ju.